Miranët e Partisë Demokratike të friksuar gjithnjë më shumë nga indiferenca qytetarëve, që po qon drejt një humbje spektakolare të zgjedhjeve, po shpikin çdo ditë histori të reja me teori konspirative dhe media armike. Ditën e djeshme ishte radha televizionit kombëtar Top Channel, i cili u vu në shënjestër të njerëzve të Voltanës. Me drishkurcinë e tyre gjenetike, ato kanë shprehur gjoja shqetësimin se si Shkodra etiketohet si qyteti i Gjakmarrjes. Me hipokrizinë e tyre të njohur, ato që për mbi 2 dekada nuk ndërmorën asnjë gjysmë hapi për të minimizuar sadopak këtë fenomen mesjetar, sot përpiqen të viktimizohen duke evidentuar gjoja diskriminim social që i qenë ka bërë një komuniteti bazuar mbi preardhjen e tij. Duke hedhur këtë teori të sajuar me urgjencë nga ignoranti i radhës që vegjeton zyrave të kësaj force politike, ato tentojnë të largojnë vëmendjen nga fenomeni i cili për fat të keq sot lulëzon në Shkodër më shumë dhe më i përgjakshëm se sa çdo rreth tjetër në Shqipëri. Fenomeni i Gjakmarrjes vërtet nuk luftohet me propagandë elektorale e as me projekte të vjedhura donatorësh. Fenomeni luftohet me vullnetin e duhur dhe me projekte konkrete, dhe ne kemi të dyja këto. Vërtet policia dhe drejtësia nuk i përkasin pushtetit lokal, por ky i fundit ka në dorë mekanizmat e duhura për ta gërditur fort e drejtë në zemër fenomenin e Gjakmarrjes, duke i shpallur luftë frontale, duke përdorë mekanizmat ligjor dhe duke vënë eficiencë totale policinë bashkiake të kthyer aktualisht në celul partie. Kjo jo vetëm do ndryshonte tërësisht raportet në shifra që e nxin rajonin në Shkodër çdo vit, por njëkohësisht do evitonte termin mediatik kryeqyteti Gjakmarrjes, të cilin se ka shpikur as Top Channel e as Rudina Gjunga. Ju kujtojmë edhe një herë qytetarëve të Shkodrës se ne kemi një plan të detajuar për të kthyer fëmijët e gujuar në bankat e shkollës dhe këtë premtim do ta mbajmë. Ndërsa ata po bëhen çdo ditë më shumë, jo vetëm të pabesueshëm në deklaratat e tyre, por edhe çesharak në sy të veshët e shkodranëve, të cilëve u kërkon një tjetër votbesim, edhe pse kanë mbi 2 dekada që gënyen patrupsisht.